Akoma qeveria ka pashteti shqiptar ka në pronësi implantet ku kultivohen midhjet dhe këto implante merren me qera nga kultivuesit e midhjeve, nga fermerët. Dhe prej 2 vitesh tashmë nuk është rinovuar kjo kontratë. Ato kanë qenë kontrata fatgjata diku te 10 vite, por nuk është rinovuar më. Dhe i kanë lënë një mëshirë fatit ose kush e ka përgjegjësinë për të investuar në ato implante, edhe për të investuar në liçen ku ka problematika të tilla. Kështu që kjo është një shkak. Është një shkak i rëndësishëm paqartësia. Por ajo që dim sakt është që përgjegjësi për të ruajtura kushtet optimale për të kultivuar midhe në këtë liçen është përgjegjësia e drejtorisë së peshkimit që është aktualisht.